Profesor, ju përmendët pak më herët samitin në Tiranë dhe mungesën e flamurive. Përpos këtë detaj me shumë interes, duhet dalë pak një koment juaj për samitin. Çfarë ishte ky samit për ju? Po ishte një fitore jashtëzakonisht e madhe e presidentit serb Vučić, domethënë me gjithë kompromiset të cilat aty ju bën. Përfshi edhe këtë për aspektin simbolik për punën e flamurive. Por edhe për qëndrimin ndaj Rusis, ndaj dhe ju, do më thënë, kjo varet krejtësisht prej organizatorit. Do më thënë, përshi kjo për shembol, vetëm mjafton ana simbolike, sepse ana simbolike gjithmonë e shprej esencen, e shprej thelbin e çështjes. Në takimet që kanë zhvilluar për shembull 6 vendet e Ballkanit Perëndimor në Kroaci ose me përfaqësues evropian Kroaci ose në Sloveni ose në Berlin e tjerë, gjithmonë për shembull kanë qenë flamurit të gjithë shteteve të bashkimit të Ballkanit Perëndimor. Në këtë rast nuk ishin, sepse kjo e dihet që presidentit Vučić i pengon flamuri Kosovës dhe kjo të regon automatikisht se sa organizatori në Tiran ishte më i vëmendshëm ndaj presidentit Vučić edhe se sa për shumë organizatorët në Kroaci, Sloveni ose në atje në Gjermani. Mirë, ndoshta, profesor, po amendsojmë dashmë, se dikush mund thotë mund të ishte edhe kërkesë e Zelenskit, duke qenë se Ukraina nuk e njeh Kosovë, apo nuk e besonë. Po pavarësisht, po edhe mund të ishte, domethënë po pavarësisht kësaj, megjithëse nuk e besoj, po edhe mund të ishte. Po kjo varet domethënë nga organizatori, se si ai arrin ti bind palët që domethënë çfarë duhet të jetë protokolli i takimit.